Jam Toni Dovllani, nga spektakli Dancing with the Stars, e jeni të shikuar Alba Live. Të dashur nxënës, sot kam kënaqësinë që në shkollën tonë të prezantoj një nga deputetet e qeverisë së Republikës së Kosovës, zonjën Time Kadriaj, e cila ka shprehur dëshirën që të marrë pjesë në një nga orët e mësimit të shkollës shqipe Alba Live, dhe me këtë rast dhe informojmë, Alba Live ka dy shkolla në qytetin e Staten Island këtu në ku jemi sot, njëkohësisht dhe në qytetin e Brooklynit. Alba Live ka rreth 6 vjet që ka filluar, pra ky është viti 6. Shpreh atë që qeveria e Kosovës na ka qëndruar gjithmonë më pranë se sa qeveria e Shqipërisë, pra është tamam për të marrë shembull me gjithë shteti i ri. Me këtë rast tani po ja kaloj dhe mikrofonin zonjës Time Kadriaj të përshëndes në emër të qeverisë së Kosovës dhe të parlamentit të Kosovës. Faleminderit, faleminderit për pritje. Nxënës të nderuar, mësuese të nderuara, ju organizatorët, po më vjen mirë që sot jam këtu në mesin e juaj në një klasë të nxënësve shqip, ku në shtetin e Amerikës mësohet dhe vazhdohet të mësohet shqip në mënyrë që fëmijët tonë, të cilët po rriten në diaspor, të mos asimilohen. Është shumë vështirë që në një shtet të huaj ku gjuhë primare nuk është gjuha shqipe, të ruhet edhe gjuha, edhe tradita, edhe të vazhdohet, të mësohet dhe të mendohet shqip. Ju përgëzoj për gjithë këtë që keni bë me organizimin e shkollave shqipe, të shpresojmë që në të ardhmen do të bashkohen edhe qeveria Shqipërisë, po edhe qeveria Kosovës, në mënyrë që këti komuniteti të mirë shqiptar dhe një komuniteti aq të shumë që ekziston këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të ndërtohet një shkollë ku vërtet mësohet shqip. Për mu si deputete është shumë brengose që gjatë vizitave që i bëjnë për familjet shqiptare, shofë që fëmijet vërtet nuk din të flasin shqip, edhe pse kanë të dy prindërit shqiptar. Po të vazhdohet me këtë tradit, unë mendoj që shumë shpejt këto gjeneratat e reja do të shkojnë drejt asimilimit, duke mos menduar se janë shqiptar, duke mos menduar se duhet të flasin gjuhën e bukur tonë shqipe, duke mos menduar dhe duke mos dashur ta duan si me mëdhej të tyre qofë Shqiprin, Kosovën, Malin e Zi, apo nga trojet, nga të gjitha trojet shqiptare që vinë këtu në diaspor. Unë ju inkujeroj me punën që po e bani, dhe vazhdojni me këto, po në të njëjtën kohë, unë mendoj që me prindrit shqiptarë që gjenden këtu në diaspor të bëhet një fushat vedisimi se është domosdoshmëri e parë që fëmijët fillojnë të sjellen në shkolla shqipe, të mësojnë gjuhën tonë të bukur shqipe, të mësojnë abetaren tonë shqipe dhe të vazhdojnë të mendojnë shqip, të këndojnë shqip, të këndojnë hymnin e bukur kombëtar shqiptar, sepse s'ka gjuhë më të bukur, s'ka kulturë më të bukur dhe s'ka asgjë më e bukur se sa me qenë shqiptar. Prapë vazhdojnë me këto, është një komunitet i fuqishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët na kanë ndihmuar edhe gjatë luftës së fundit në Kosovë, dhe në qovë se vërtet organizohëni mirë, ju mund t'ja arrini dhe t'ja delni që t'a ndërtoni një shkollë shqipe, ku fëmijet në mënyrë të barabartë do të mësojnë njëkohësisht edhe gjuhën shqipe, po edhe gjuhën angleze, e cila gjuhë tash është gjuhë zyrtare, sepse jetoni këtu. Po, në qofë se, me qenë se fëmijet edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, pa arrin që një kosisht të mësojnë edhe gjuhën shqipe, po edhe gjuhë të tjera, qofë të amerikane, gjuhën angleze, gjuhën italiane dhe gjuhë të tjera, fëmijet mund të mësojnë një kosisht ma shumë se 2 ose 3 gjuhë dhe të mos asimilohen. Ju faleminderit zonja Time, edhe me këtë rast ne edhe në emër të stafit të shkollës shqipe Alba Live, edhe në emër të prindërve, edhe në emër njëkohësisht edhe të nxënësve, shprehim si të garancinë se do të vazhdojmë akoma më tepër për ta perfeksionuar mësimin e gjuhës shqipe këtu në diaspor, pavarësisht nga vështirësitë që kemi. Ne jemi vendosur që këtë mision që të vështirë që kemi marrë do ta çojmë edhe më tej. Ju faleminderit. Kristina Melo para jush.
Atje në Vlorën heroike u mblodh kombi për flamur. Pavarësin e Shqipëris se që shpalli a i bur. Ishte plako e Smail Qemali bashkë me isën prej Kosove, gjithar miqt e flakëtutje dhe Turqin e të merove. Dhe Shqiponjen Marigoja e qëndisi mbi flamur, është përjet në dhomën time nda shtëpia më merë nërë. Edhe unë si Marigoja do të qëndis për mbi Shqiponje në gjdo përvjetor të saj, gjithë kombin të bashkojmë. Gjithë kombin të bashkojmë. Profesor Petri Kamelo, profesori pian, që është bashkuar me shqiptarët dhe mëson fëmijët për muzikën, artin, pianon dhe veglat të ndryshme muzikore. Po, faleminderit, unë dua të them dy fjalë, është vërtet kënaqësi të bashkëpunosh me shkollën shqipe Alba Life edhe këtu në Staten Island, edhe në Brooklyn. Është një shkollë me një tashi, traditë dhe eksperiencë mjaftë të mirë, bën 6 vjet. Është kontributi kësaj shkolle është shumë i çmuar për komunitetin shqiptar dhe diasporën shqiptare në shumë aspekte të edukimit të brezit të ri me gjuhën shqipe dhe me ndjenjën patriotike për Shqipërinë. Është gjëja më e rëndësishme për të vazhduar traditën dhe për të qenë gjithnjë shqiptar. Kjo shkollë bën shumë aktivitete, përveç mësimet të gjuhës shqipe, kjo bën aktivitete artistike, bën 2-3 aktivitete artistike gjatë periudhës vitit shkollor. Kemi fundin e vitit të përgjithshëm, kemi ditën e mësuesit, kemi ditën e pavarësisë dhe shumë të tjera, ku aktivizohen të gjithë fëmijët, duke thënë mendimet e tyre dhe duke treguar atë aftësit e tyre në Shqip, të shprehur të mendimit në Shqip. Ne kemi gjithashtu shumë artist, unë duhet të them që të gjithë këta fëmijë janë artist, sepse nga eksperienca dhe nga shkolla që kam bërë, shikoj në sytë të gjithëve artistë, si që thonë këtu, superstar. Përveç Kristinës, ne kemi shumë të talentuar, kemi Marvin, kemi vlezrit që duan të na duam që të bijen violinës për neve edhe të nderojnë dhe zonjën deputete të Kosovës. Ma nësa që e vogël, lulëzon në fera, lajmëron gjithë botën se erdi pranvera. Ma nësa që e vogël, unë të dua shumë, mos e ulti kokën, mos e trem nga unë. Ma nësa që e bukur, mos e dri në fera, zvi për të kaputur, vi për të marera. Bravo! Bravo, Gidu! Bravo!
One do vazhdim tem, mama sonen qonë shko, lutë sa e në balkon, one thuri bëj kuror. Bravo! Lulet e saj në balkon, kjo i thuri bën kuror për gjysen. Bravo! Edhe këtu kemi Dea Watkins, e cila do të përshëndes deputetin e parlamentit të Kosovës. Do këndosh ti Dea Jana erdhi vitiri? Ok. Jana. Jana. Jana erdhi vitiri, sa jam i gazua, por si une do fëmi, me për ta festuar. Por e zbërti të përte, kosho edhe male, pitiri do dha na gje, me të dhe në vale. Bravo, Dea! Wow! Pra njush, Aron Suka. Hap krat thutë rozë, zelë në për katërsi, utove që arën të ku të beshti. Ti është gja me bëshka sënin, asë kjo pëm, asë kjo gorë. Me në fome të mresh, me në qarë dhe në flomur. Pika, pika, pika në qirë, pëllullë të kopshin tim, kënde e pën gjesht qatar, vera i këm plëtë shimë. Hëtësim me gjethet e rena, me qantëm i shrimë, në gëzim këm në brende e klasën e dy për nisë. On edo e shqipen, ishta amin marë, shkryje për gjodi, në të barën kartë, pati gjoti isha veç një zap bakra, më shpry e më saj këgju të rallë. Dhe falim dojit shumë dhe ju e dëgjua që qëfar thatë, pa shqipen, qëfar do të isha, një zok pakra. Kjo është zok që fluturon sepse dëgju në shqipe. Pa shikoni duhet tona sa të vogla, sa të njuma, duhet tona punetore, vizetojnë në fletore, përsin buke me gëshërë, qepin kopse me gjilpër, bajnë tula, bajnë gore, duhet tona slozin kore. Bravo! Excellent! Unë jam Alba Shqiptar, bajnë në gjithë flamur Shqiptar, me gjithë flamur i botërur, ku i zojnë në vendën parë. Unë jam Alba Shqiptar, pri u qeni... Shumë bukur, Alba. Jem Davut i Qetari. Qua shipe, qua jona, osa bukur ti nga lan, laga dhe u dhe pse jemi, ne në shpirta të e kemi. Qua jona gjyhynore, fleme zemrat si me zotin, o shpekim dhyroj në gjyshrit, nga gëzimi dhe dhilotin. Me zi presim shkollën shqipe, që të vlasim dhe të mësëm. Me shkonjat e alfabetim, si e në që kombin në emboj. Me zi presim shkollën shqipe, që të vlasim dhe të mësoj. Me shkonjat e alfabetit, si e në gjë kombim në mbroj. Êshtë gjua i lirisa, që në lindje të një zimi, të ti këndoj në shqiparisa, kryozoj një sëna i mit. Êshtë gjua i lirisa, që në lindje të një zimi, të ti këndoj në shqiparisa, kryozoj një sëna i mit. Me zi presim shkollën shqipe, që të vlasim dhe të mësëm. Me shkonjat e alfabetim, si e në gjë kombim në mbroj. Me zi presim shkollën shqipe, që të vlasim dhe të mësëm. Me shkonjat e alfabetit, si e në gjë kombim në mbroj. Njëm shumë
jam krenare që të jem në shkollën Shqipe dhe kjo është shumë mirë që të fëmijët të mësojnë Shqip dhe unë do që të di Shqipën për të jetën time se na duhet. Jam shumë kënaqur që sot kemi këtu pranë shkollës tonë Shqipe, Alba Life, deputetën e Kosovës, time, dhe esh diçka shumë e mirë që të mbështetemi nga ju, nga Kosova, nga Shqipëria. Ne mundohemi bëjmë punën tonë, po gjithsesi kemi edhe nevojë për mbështetje. Edhe ardhja juaj këtu na jep të ditur që e dim që do na mbështesni edhe kjo na bën që të ndihemi më optimist në të ardhmen edhe të punojmë më shumë edhe të arrim rezultate më të mira që fëmijët tanë këtu në Amerikë, fëmijët shqiptarë të mund të mësojnë sa më shumë gjuhën shqipe dhe ta ruajnë këtë traditë edhe gjuhën e tyre. Shumë faleminderit për ardhjen tuaj. Dashur bashkëdhetar, ndodhemi këtu në Staten Island në New York, në një nga mjediset e shkollës publike amerikane PS9, ku shkolla shqipe Alba Life zhvillon mësimet e rregullta të gjuhës shqipe me fëmijët e diasporës. Sot shkolla shqipe Alba Life kishte nderin të kishte pranë saj deputeten e Parlamentit të Kosovës, zonjën Time Kadriaj. Është kënaqësi për televizionin Alba Live dhe për shkollën Shqipe që ajo erdhi midis nënësve të shkollës Shqipe dhe i frymëzon ata që të vinë vazhdimisht dhe të mos e harojnë kur gjuhën e mëmës, gjuhën tonë hyjnore, gjuhën Shqipe. Time, ju faleminderit për ardhjen tuaj pranë nënësve të shkollës Shqipe Alba Live dhe siç e thash pak më parë, është kënaqësi për neve që ju takuam dhe njëkohësisht si grua shqiptare jam tepër krenare që një grua prej Kosove është pranë Parlamentit të Kosovës. Li ishte misioni juaj për të ardhur pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ju falenderoj për ftesën që më keni bërë me vizitu një shkollë shqipe këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vendin ku sot ndodhemi. Ishte knacime që jenë mesin e fëmive shqiptarë të diasporës, ku mundohen edhe në kushtet dhe rrethonën dhe cilat jetojnë një shtetë të huaj, të amësojnë gjuhën tonë të bukur shqipe, dhe të mësojnë dhe gjërat e tjera të bukra, pra dheun për historinë shqiptarëve, për gjuhën tonë të bukur, për traditën dhe gjërat e bukra që ka populli ynë si popull shqiptarë. Thjesht vizita ka qenë vizit pak zyrtore dhe me pas kom vazhduar me vizit private me qenë se Parlamenti Kosovës tani ndodhet në pushim. Fakt pushimi përfundoj do iki qysh pas nesër, do t'jem në Kosovë. U gëzova që takova shumë njerëz nga komuniteti shqiptar, biznesmen dhe njerëz të fort, sot ju takova juve si televizion dhe si themelus të shkollës gjuhës shqipe këtu në Amerikë, po knaci të veçantë kam pasë kom taku shumë bashkë luftetarë të mi të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe në fakt disa nga invalid të luftës e ushtrisë lirimtare gjë që për mu ishte knaci sot dhe këto diti takoja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku sot jetojnë dhe veprojnë pas një kontributi ashtë të madhë që e kanë dhënë për Kosovën disa edhe gjymtyrë të trupit. Është jetë emocionante të dëgjosh deputetin e Parlamentit të Kosovës e cila është takuar dhe me bashkëluftëtarët e saj dhe disa prej tyre thot kanë lënë edhe gjymtyrët. Zonja Time Kadriaj jo vetëm që është deputete e Parlamentit të Kosovës, po ka qenë dhe një luftëtare e rregullt për çlirimin e saj nga bisha serbe. Cilat janë disa nga momentet më të rëndësishme të luftës së UÇK-s, e cila luftoi heroikisht kundër bishës naziste dhe më në fund e mundi? Momentin kur bashkëluftëtorët kanë dëgju që unë gjendëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me njëherë ka fillu interesimi tyre që unë takohëm pa tjetër me ta, sepse shumicën atyre që thash kanë lënë gjymtyrë të trupit, i kom trajtuar vetë gjatë luftës ushtrisë lirimtare, sepse unë me profesion jam mjeke, tash ginekolog, atër kom qenë mjeke, dhe në fakt e kom kryer një detyrë të shenjtë, që e kemi pas të gjithë ne si shqiptarë, qlirimin e Kosovës nga hordicë serboslave.
dhe në fund pas një kontributi të madh dhe luftës së shetit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ku Kosova e pagoj shtrejt lirinë të cilën po egzojmë sot dhe pavarësin e bresht që ka sot Kosova, sepse në altarin e liris kanë ra shumë dëshmorë të kombit, është derës shumë gjak, mirë po ka lanë pas edhe shumë invalid të luftës, me përqindje të madhe të invaliditetit, disa në karroca invalidore, disa pa kombë, disa pa durë, mirë po të gjitha ta kanë kry detyrën e shenjtë. Mua, pa asnjë hezitim, ftesat e para që i kam pranuar për me u taku me njerëzit këto në diaspor, ka qenë kategoritë dole nga luftës, do më thonë invalidet dhe veteranet e luftës, dhe vërtet kom do momente emocionale me ta, sepse për një ko ju kemi këthyr një periudhe e jo shumë të largët, dikun 14-15 vjeç, dhe kemi rikujtuar të gjitha ato që ka ndodhë në Kosovë. Kosova thash ma herët e ka pagu shtrejt dhe me gjak e ka la gjdo plëm të tokës për shqilërim dhe për pavarësin të cilën për egzojmë. Po kemi edhe rastet të tjera, e kemi ende njerëz të humbur që po kërkohen në pështetin e Serbisë dhe tash rasti fundit ku po hapen vendet të dyshuar ku ka varreza masive në Serbi prap. Po kemi edhe një numër të madh të grave të dhunuara gjatë luftës, ku ne tash po hartojmë një ligj që t'ju dalim në ndihmë asaj kategorie të femrave të cilat janë dhunuar gjatë luftës dhe nuk kanë pas për kujdese institucionale. Po të shpresojmë që shteti me në fund shteti i Kosovës do të ketë një qasje kretë ma ndryshe dhe me ligjet të cilat mendohë që do të vinë shpet në fuqi dhe ligji vlerave të luftës, këto kategori që ka atë shumë ka ndonë për shtetin, vërtet ju vlerësohet mundi dhe kontributi dhe të trajtohen në mënyrë institucionale dhe të dinitetshme ashtu si që ka qenë edhe puna dhe aktiviteti tyre i dinitetshme. Si deputete parlamentit të Kosovës, edhe njëkohësisht edhe si grua, cilat janë disa nga lidhjet tuaja me shoqatat ndryshme dhe organizatat ndryshme të grave që janë dhe që veprojnë në Shqipëri, apo në Kosovë, apo dhe në diaspor? Edhe si grua, edhe si intelektuale, po edhe si deputete, vlerësoj shumë punën në organizatave të ndryshme të grave, të cilat me përkushtim dhe dignitet i kryjnë detyrat me të cilat kanë filluar të martë në trajtimin e qështjeve të ndryshme, bashkëpunoj shumë gusht, kove të fundit në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, kam bashkëpunuar ngusht me shoqatën Nermin Vlora Fallashi, në të cilën kom taku gra të zonja nga Shqipëria dhe nga Kosova dhe nga gjitha visat shqiptore, gra të cilat atë shumë i ka dhonë kombit, e kom për kënaqësi me i përmend zonjat e mëdha, Margarita Gjepa, Tinka Kurti, Drita Pelingu, tash e ndjerë, e cila edhe në atë moshtë të shtyrë, dinte që gjatë aty në tubimeve ku prezentohej roli i gruas në 100 vjet pavarësi të recitonte ato poezi të bukura, Roza Anagnosi, Vitore Salahu, Vitore Stefa Leka, dhe cila atë shumë ka energji dhe elan edhe në moshtë shtyrë për me umar me temat e grove dhe me temat me të cilat aktivizohet shoqata, Zene Peluka, cila është një grua e zonin gazetare e mirë njohë e cila e udhëheqë shoqatën e Nermin Vlora Fallashi dhe vjen keqë që si kumë përmend zonin Zylfie nga Ulqini, zonjat nga Kosove dhe zonjat nga gjitha trevat shqiptare të cilat me aqë përkushtim gjatë vizitës që i kemi bënë të gjitha trevat shqiptare na kanë kënaqë me kumëtesat e tyre se cilat nga përvoja të veta personale po dhe nga përvojat e grave që përfaqësojnë se çka kanë bërë dhe cili është roli gruas në 100 vjet pavarësi të Shqipërisë. Dhe shfrytëzoj rastin që ti përshëndes të gjitha grat aktiviste nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Ulqini, nga Struka, nga Preshevë, nga Bujanovci dhe ju them të punojnë se vërtet grat me
me mamën përkushtim edhe me ma seriozitet e marrin punën dhe detyrat që u përcaktohen. Dashur bashkadetar, ndoqët bisedën me deputeten e Parlamentit të Kosovës, zonjën Time Kadriaj. Për televizionin Alba Life, Kozeta Zylo, New York.